Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nësë dhe dylli veshë i tuaj ka këtë njërë, urgent të këmjeku. Njërë e dylli nga veshët mund të tregoj mjaft për shëndetin tuaj ndërko që, se qëpar ato mund të tregojnë, do të gjeni në këtë video. E verda është më e shpesh dhe të regon që me organizmin tuaj nuk është dëgjë në regull. E verda është ndryqme dhe karakteristike për fëmijët duke qënës se fëmijët prodhojnë më shumë dyll është normale. E hirta e dyllit mundë të që të tregoj e gzemen, nëse dhe dylli është i hirt mund të tregoj që trupi djërstitit më shumë se që është normale. Nëse dylli juaj është i erët mund të, të thotë që Shkaktar është gjërstitja, por edhe stresi. E gështen të aerët, madje dhe e zeza të regojnë që ka humbur grumbullimi math i dyllit. Nëse dylli juaj përmban qelba apo gjak, shkoni të kmjeku sepse ndoshta e keni dëmtuar timpanin, kur i pastroni veshët mos u bëni vrash dhe mos dhe përtoni shumë thellë. Dylli i vjetër mund të duke si gjak i mpiksur dhe në atër rast, sërish shkoni tek mjeku. Njoni me problemet që shkakton dylli i veshit dhe metodat për ta pastruar. Dylli i veshit është një substancë e cila prodhohet nga vet trupi për të mbrojtur dhe për të pastruar veshin. Si pas të dhënave, dylli parandalon infeksione dhe parandalon hyrjen e plurave dhe grimcave të tjera të dëmshme, më thellë në kanalin e veshit. Pas të dylli ka kryer misionin e ti, zakonisht a i përthahe dhe del vet nga veshi. Me gjitha të ka njërës veshi të cilëve blokohet nga dylli i tepërt. Dylli blokon dëgjimin dhe shoqerojt me simptoma si, dhimbje veshi, zhurm në vesh, infekcion, kruarje, aromat të pakënçme, rrëdhe sekrecionesh nga veshi. Pastrimi i veshit nga dylli Shumë njërës përdorin ato që rëndom njëhen stikunja pambuku, karfica ose objekte të tjera për të hequr dyllin e tepërt. Kërto objekte bën krejtë të kundërtën duke zhytur dylin edhe më thellë në kanalin e veshit dhe duke i rrituar ato. Njërzit të cilët përdorin kufje janë më të prirur që të përbale me blokim të veshit nga dylli i tepërt. Në këtë artikull do të mësoni më shumë për kurat naturali për pastrimin e veshit. Uthulla e molës me alkohol Disa ekspert janë të mendimit se shpëlarja e veshit me uthull molle të kombinuar me pak alkohol është mënyra më efikase për pastrimin e veshit. Për aplikimin e kurus ju nevojitet një pikatore, 2 lukë gjelle me uthull molle dhe 2 lukë alkohol e tilik pambuk dhe një peshqir të pastër. U dozoi të përzieni alkolin me uthullon në një tas të vogël dhe më pas merreni me pikatore. Hidhni disa pika në vesh dhe vendosni pambuk sti për ti për të lejuar shpërbërjen e dyllit në disa minuta. Më pas, hiqeni pambukun dhe mbulojeni veshin me peshqir dhe ktheni kokën në anën tjetër që të lejoni rjedhjen e pandërprer të dyllit të lëngëzuar. Për sëriteni këtë procedur me veshin tjetër dhe për sëriteni her pasere deri sa të ndjeni për mirësim. Vaj arës të kokosit Për këtë procedur ju nevojitet një lukë gjele me vaj të arës të kokosit, një peshqir dhe një pikatore. Ngrohe një vaj në një enë deri sa të bëhet i lëngshëm. Vaj nuk duhet të jetin zetë u dhëzdoj që të përdor një pikatorin që të hithni, gjusë më luge në njërin vesh dhe gjusë më luge në veshin tjetër. Hidhe një vaj në vesh dhe mbaj një kokën të mbështetur për 10 minuta. Më pas, lëviz dhe një kokën në anën tjetër që të lehtësoni, të e rjedhje vaj dhe shpëlani veshin me ujtë ngrot, thauni me peshqir dhe përstërit e një procedurën edhe në veshin tjetër. Glicerina Për këtë kur ju nevojiten disa pika glicerin, uj, pikatore dhe alkohol etilik. Përzini glicerinën me një lukë qaj me uj. Mere një masën me pikatore dhe hidheni në vesh duke e mbajtur për 5 minuta. Pasie ke një lën vesh në të kulloj për së rritë një në vesh tjetër. Thani me peshir dhe hidhni nga 3 pika nga alkohol etilik në së cilin vesh. Hudhra E fundit për jo nga rëndësia është hudra. Për pastrimin e veshë duhet që të prodho një vaj në hudrës. Një nevojitën 2 ose 3 therpi hudrë. Një ose 2 lukë gjelle me vaj të farës të susami dhe një pikatore. Qërojni dhe shtypeni. Thelpin të hudrës dhe shtojni në vajnë ngrohur në një të nxere, lëreni të kavardisën së bashku dheri sa hudra të nzihet. Hiqeni të nxerën nga zjarri dhe më pas prisni deri sa vaj të ftohet. Kur mos të hitni vaj të nxet sepse mundet që të vuani nga komplikacione të rënda. Kur vaj të jetë ftohur, hiqni copat e hudhrës dhe kullojeni. Më pas merreni me pikatore dhe hidheni disa pika në secilin vesh. Vaj duhet të qëndrojë në vesh për disa minuta që të kryejë detyrën e tij. Më pas duhet të lëviz një kokon dhe të lejoni daljen e vajt. Keni dyll dhe infekcion në vesh, jasni mund të akuroni. Nëse mendoni se dylli i veshit është papastërti, gaboni. Në fakt, dylli parandalon plurin dhe grincat e tjera të vogla, të arri në brendësti të këti organi dhe potencialisht të adëmtojnë nëse të shkaktojnë infekcion. Deri sa dylli është i natyrshëm për trupin ton, kjo do të thotë që prodhohet në mënyrë naturale sa do që përpichën i ta pastroni. Jo rral herë ndosë që dylli të blokoj kanalet më të thella, kjo s'i pasojë e përdorimi të kunjave të veshëve të cilat, shtyn, brënda veshit, dyllin edhe më thellë, infekcionet e veshit janë shpesh rezultat i infekcioneve bakteriale ose virale. Mjekët shpesh sugërojnë përdorimin e ilacheve për të lehtësuar dhimbjen, por ne këtu do t'ju tregojmë recete naturale cila do të kuroj infekcionin e veshit. Për bërsti që do t'ju duhen, janë vaj u liri për të zbutur dhe për të eliminuar grumbullimin e dyllit dhe vaj hudhër për të shkateruar bakteret. Përdorimi Ngrohni 2 dhe në 3 lukë vaj u lirit të pastër. Temperatura duhet të jetë afert me atë të temperaturës të trupit tuaj. Shto 4 pika vaj hudhër ose lëngun që keni përftuar nga shtypja e hudrave. Për zdjeni bashkë dhe mendime në një pikatoreje, aplikoni disa pika në vesh. Baj një veshën me një kompres të ngrot për të pakton 5 ose 10 minuta për sërit e një procedurën 2 dhe në 3 herë në ditë për të parë rezultatet të dëshiruara. Rutina e higjenës personale përfshin gjithashtu pastrimin e veshëve. Ju mund t'i pastroni edhe me uthull molle. Pastrimi veshëve me uthull molle ndihmon në heqen e dyllit dhe pa pastërtive të tjera dhe rivendost e kujlibri normal të pehashit në këtë organë të rëndësishëm për dëgjimin. Në një enë shtoni 200 ml ujë, një got ujë dhe 2 lugë gjele me uthull molle. Pas të uthullat të jetë bashkuar me ujnë, shtoni në një, një shishe me gryk sprucatori dhe hitni, 4 dhe në 5 pika në gjdo vesh. Lëreni që të veproj dhe fshini veshin nëse vini re që po ju kolon. Ky veprim duhet përstëritur një apo dyher në jadë. Sot buke. Soda e bukës është ndër pastruesit më të mirë natural të dyllit. Pastron kanalin e dëgjimit të zbut të dyllin dhe i sa të tretet të të dhe mbron veshin nga mikroorganismat bakteriale. Në një gotë me ujtë të vakët shtoni një lukçaj me sot buke. Për zdjeni dhe i sa të tretet të të soda e bukës është dhe shtoni disa pika të vaj të farave të sinapit. Lëngun hidheni në një pikatore të thjesht dhe shtoni 10 pika nëse cilin vesh, pasi ta ketë thithur hithni sërish 10 pika dhe që ndroni shtrir. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falimin deri që e patë video në tonë shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!